që në kohën kur lidhja e tyre u konsolidua, një prej pyetjeve më të shpeshta që i bëhet Angelëve Ducks është ajo e dasmës. Pas propozimit, ata janë bombarduar nga ndjekësit në media në lidhje me martesën me fustan të bardhë. Kur do ta vesh Angel Shkira fustanin e bardhë? I pyetur nga vetë prezantuesja Ducks ka patur një përgjigje shumë interesante. Kur të rritet treftë na i sjellu nazat. Fëmia tjetër do qaj ndërkohë, është prehur ai duke lënë të kuptohet se kjo ditë nuk do të jetë e largët. Meqense fëmia i dytë është rrugës dhe treft pas një viti e ca mund të jetë i gatshëm të sjellë nazat në altar.